Në theri e mban mirë veten, kapiten. Kapiten, në këtë bufe pas ka një thesar pijesh. Port. Alicante. Dhe qen kam pothuaj se të gjitha plot. Një shishe verë të mirë Madeira. Qen kam tamam për të bërë një fest, zotri. Rose pjekur dhe peshk deti. Darka është gati, kapiten. Ah, verrat vjetra. Faleminderit. Kur ka diçka për të ngrënë ose për të pirë, ti je i pari që del në skenë. Në fund të fundit ti ke gjak pirati. Ha diçka se ndoshta ta parandalon të bërit tap. Ma merte mendja se do të bëheshe një pirati mirë. Nuk e prisja një mbrëmje kaq festive në fund të një dite kaq të zymt. Një dark që i shkon për shtat një mbreti. As vera nuk në mungon. Rreziku nuk kam mbaruar akoma, Kornel. Ky është një vend i mrekullueshëm për t'u fshehur, por gjithsesi do doja të isha në bordin e anijesime. Mendon se Morgan do të vit në atakoj, zotri? Jam i sigur për këtë. Morgan është një mik besnik. Ka shumë mundësi të jetë duke e sajuar ndo një plan kundër qytetit. Por do të afus vetën e ti në një telash të kotë. Rum, çfarë ka? A mund t'i zëm vërtet besë mokos, Kornel? Do vija duart në zjarë për të, po përse po mpyet, kapiten? Sepse po vjen vërdal atje poshtë në përrrugë. Duhet të jetë duke kërkuar për ne, është i vetë një shpjegim, por atje jashtë është me rrezik, duhet të shkoj ta marr. Sigurohu që ti je shumë i kujdesshëm. Ma lër mua në dorë, zotri. Në pak sekonda do të shëndërohem në një noter të respektueshëm.
identifikou? Nuk po më njeh bir. Un jam noter, jetoj në këtë rrugë. Oh, më vjen keq, zoti noter. Më vjen shumë keq. Un nuk jam nga këto anë dhe nuk e njoh mirë Maracaibon. Përse ndodheni rrugëve në këtë orë? Sepse një nga klientët e mi është në shtratin e vdekjes dhe duhet të vërtetoj që fullneti i ti është cuar deri në fund. Për mua nuk ka problem, zotri, po mos ndesheni me ndonjë pirat. Zoti qoftë me ne. Do thuar se ka pirat në qytet? E kam parë të vrapojnë drejt pyllit edhe jam i sigur që nuk ka asnjë rrezik, por do të ishte më mirë që ti paraprinit, kështu që tregoni i kujdesshëm, zotri. Po, faleminderit, djalosh. Është mirë të dish që ka ushtar trima si ty që na mbrojnë ne qytetarët. Natën e mirë. Natën e mirë, zotri. Ko, jam unë, Cornell. E di që je aty. Eja, dil. Moko, nuk më dëgjon. Dil jashtë. Më vjen mirë që fole. Për ndryshe do të merri një goditje në krahëror. Nuk ka gjë më prekse se lojrat e një djali të pafajshëm. Çfarë po bën këtu? Më thuaj, çfarë po bën? Ku është pirati i zi, Cornell? Mos i ka ndodhur ndonjë gjë? Mirë është? Mos u shqetëso për të, ai është mirë. Çfarë bëre me trupin e vëllait ti? Pylli ishte plot me spanjoll, kështu që e strehova në kasollën time. Ha, e vura poshtë një shtrati me qethe dhe më pas i lëshova qarprinë të mi që ta ruanin. Ata do të sigurohen që askush të mos i afrohet. Të jap fjalën time, Cornell. Ha, të lumt, djalosh. Ti më pëlqen gjithmonë edhe më shumë birë. Shkojmë të vëmë në DNI kapitenin për këtë që ke... Cornell, me të vërtet e kishte ai kur tha që do të më bënte pjesë të ekipazhit? Kapiteni e ka me tërmend atë që thotë. Prit një minutë. Oh, çfarë ka? Ndodhë këtu, djalosh. Fol. Ti do ta marrësh vesh shumë shpejt. Thjesht ki durim. Jeta të ka rezervuar një surprizë të vogël. Do të pëlqej. Duart lart. Nuk mendove se do të tali arktimin në këtë qytet të madh vetëm ty, apo jo? Van Stiller. Çfarë po bën këtu? Prit ta gjej unë se çfarë ka ndodhur ti breshke vjetër. U mërzite në pyll duke numëruar pemët, kështu që erdhe në qytet për të parë nëse miqtë e tu kishin nevojë për ndihmë. Po, po. Është e rrezikshme të qëndrojmë në rrugë. Jam i lumtur që u ktheve, edhe kapitenit do t'i bëhet qefi.
të shkuan punët mirë, zotri. Po, më për pak të të kisha mbritur vonë. Shpirti i ti u largua shumë shpejt nga kjo botë. Jeta është e trisht djalosh. Rrugtimi ynë është shumë i shkurtër. Vdekja është ajo që na e kujton këtë. Besoj se ky djalë sklav dikur ishte i ti dhe tani është i yti. A kam të drejtë, zotri? Shumë e drejtë. Ai më kërkoi që ta pranoja në strehën time dhe ja plotësova dëshirën. Faleminderit edhe një herë për mirësinë tënde, oficer. Nuk më ke sjell as pak lajme të mira. Nuk kam fare dëshirë të qëndroj këtu si një mizë në kurth. Nuk e di si do ta gjej mënyrën për të kthyer sërish në anije, por duhet ta bëjmë përpara se flota e admiralit të shfaqet në horizont. Mendoj se kemi një problem. A shiko anën pozitive. Në këto momente mund të ishim varur. Mirë, moko, na trego sa i zgjuar je dhe na gjej një mënyrë për të dalë nga këtu. E po, maskimi si noter funksionoi apo jo? Vishuni si ushtar spanjoll, dhe ata do të kujtojnë se jeni ushtar dhe do t'ju lënë të qetë. Kjo është një ide e mrekullueshme, moko, e mrekullueshme. Faleminderit shumë. Sot që u bashkova me ekuipazhin ishte një ditë me fat për neve. Hey, noter, hapë derën. Së ndoshta po prisje dika? Unë jam noter, kam klient. Zoti noter, a je aty? Hapra, hapë derën! Në rregull, ju shkoni poshtë dhe mbylljani gojen. Asnjëri nga ju nuk do duket si noter. Kush dreqen jeni ju? Shërbëtor të noterit, zotri. Nuk e dija që ai plakush mund të mbante dy shërbëtor. Me sa duket e paguaj shumë. Mirë se erdhe, zotri. Më çoni tek ai. I keni lidhur si dy terkuç, zotri. Dhe kush je ti? Ky djalosh vjen nga një familje shumë e mirë dhe është një klient me shumë vlerë, zotri. Ne të dy kishim një takim të rëndësishëm biznesi sot. Qetësi, nëse nuk do që të ta pres gjuhën. Unë jam djali prokurorit të lartë Don Lancer. Nuk më intereson. Sillu mirë dhe nuk do të bëj keq. Dhe nëse jeni shumë e fatë, nesër do t'ju liroj të dyve. Nesër? Por, zotri, unë duhet të vartohem sot. Po të mos isha ka që zënë, do të kisha zënë vendin. Nuk e dini që baba im është shok me guvernatorin. Ju do të paguani këtë, kjo është e sigurt. Do të paguaj guvernatori, jo unë. E kush je ti? Për të mirën tënde... Shpresoj të mos e zbulosh kur. Ej, shiko këtu. Ej! Ej!
Nuk mund ta mohojmë që noteri e shtron mirë tryezën. Tani, kush treqin është? Noteri bo ka pazar të mirë. Me sa duket ka një klient tjetër, kapiten. Po, këtë drejt. Kjo do thot të lashe për ne. Shko shiko kush është. Stiller ka të drejt. Është dikush atje jashtë në rrugë. Ai po i bie pa pushim derës sikur të dojë ta hedh poshtë. E po shko poshtë dhe bëje të pushoj. Ai është një burr i rritur dhe jam i sigur që di ta përdor një shpatë. Nuk do të jetë e lehtë, zotri. Dhe unë do të jem pas jush, dhe krau im është mësuar me shpatat apo jo. Më në fund, mendova se duhe një gjyle për të hedhur derën. Ku dreqen ishit futur ju të dy? Përse u vanuat ka shumë? Ju kërkojmë shumë ndjes, zotri. Ishim të mërësisht të zënë. Qfar do të thuash me të zënë? Zoti noter ka ethe dhe ne po i shërbenim ati në dhomën e gjumit. A është me të një pijima po ka ikur nga këtu? Një pijua im, zot? As kush nuk ka ardhur në këtë shtëpi. As një, zotri. Çfarë ishte kjo zhurmë? Çfarë dreqen po ndodh këtu? Dhe ku është noteri? Ai është lart në shtratin e tij, zot. Më çoj më një herë tek ai. Kthej, zot. Çfarë do të thotë kjo thyerje? Do të paguani shumë shtrenjtë. Ule poshtë shpatën, zotri. Do të jem shumë i lumtur t'ju shpjegoja gjithçka. Kush je ti? Veshja jote më bën të mendoj se je një zotri, por unë nuk e gjykoj një libër nga kapaku. Zotri, ju këshilloj që të dorëzoheni dhe siguroj që nuk do t'jo bëj keq. Ule poshtë shpatën tash. Që të më vrasë një bandit kështu, ha? Kjo është fjala e Emilio Locaneras, lordit të Ventimiljas. Nuk kam ndërmend t'ju vras. Ajo që më duhet është të të mbaj peng vetëm për një dit. Vërtet me ndonë se një bur i ka një britim do të dorëzohet pa e mbrojtur nderin e ti? Atëherë, zotri, ju po më detyroni t'ju vras. Ju nuk mund të largoni do drej nesër. Nga kjo varet siguria jo. Çfarë doni këtu? Ne jemi pirat nga Tortuga. Me që dëshira juaj, zotri, është të vdisni në mënyrë heroike, atëherë bëni gati shpatën tuaj. Një moment, zotri, kam një pyetje. Ku është nipi im? Ai po mbahet i burgosur atje lart së bashku me noterin. Por do t'jap fjalën time që nesër ai do lirohet. Shumë mirë.